ekskluzive deklarata e Fifit se është e lidhur me Fation Guçarin, bën lëmsh rrjetin. Çfarë ka ndonë Fation? Mirëmbrëma të gjithëve nga emisioni më i ndjekur online ndonjëherë në planet Roped with Olsi. Sa qef kam kur e them këtë pjesë nga emisioni më i ndjekur online. Por sot me thënë të drejtën e kisha shumë vështirë se si do ta nisja emisionin. Isha shumë konfuz. Ta nis me këtë monolog, po po ta nis me këtë monologun tjetër. Jo po çfarë të bëj? Thash jam që jam, e pse mos tregoj diçka nga jeta ime, dhe shkova direkt duke pyet familjen time. Dhe shkova ke babi, dhe i thash, babo, të lutem shumë, më trego pak historin time. Pse më tha mund të shkosh ke kjo Arbana Osmani, tha, më tregu historin aty ke emisioni vet. Jo, thash, më duhet sepse du të bëj monolog. Po jo, tha, ti ke linë, tha, 98, tha, logarit e vet. Në 97, në ko lufte, tha, bama ne, bam kne, gjunjoni ka lash ne, gjunjoni ka lash kne, edhe unë tha, gjujta nga lash, tha, kësha nga tru pushkën, tha, edhe dole ti 98. Shuar fletë, mërë, thash, po kjo është për të tregu, mërë, bab, thash, a, ti e me të meta, thash, e vla, direk shkova ke plagat, dhe si që kam plagat, se mamat me qunat, i vedini si janë të lidhë, sa shkova aty, o shpirti non state, o zemra non state, i thash, të lutem më tregu ti çka lidhe me historinë time, thash. Si linda unë? Thamë, po ti e shpirti non state, po ti e drita non state, po ti e jeta non state, më thamë. Vetëm se ngjave kafisi babi, tha na dole budalla, tha se të kishe ngjave kafisi mami, tha do kishin qenë tamam, tha çon për shtëpi. Se ne si shqiptar nuk e di pse kena i vesa vlla. Ne marrëm për me pas çuna. Ju e keni vënë re, sa i thu për shembull shtëpisë që kam nusën shtatzan, thon direkt, hajde me i qun i shala, me i qun. Pse ne edhe kur bëhet qun i synet, imagino, vetëm se pre 2 cm mish, i bëjmë dasëm. Dasëm, vla, dasëm. Imagino, që lieta, ka ish 4 kile gjo, si bori kush i drek për qef. Jo ne. Po ja, sepse ne shqiptarët vdesim për quna. Dhe ja këshu nisi dhe historia ime, dhe ja ku jemi sot në emisionin tim që bëj qa dua, kërcej, hudhvale, dhe mundësisht marim dhe nëj tëftuar VIP për intervist. Shihemi pas pak me tëftuarin e radhës. E ta dini jo kush është. Sigla dhe rikthehemi pas pak me tëftuarin. Okej, e kam thënë gjithmonë që kjo sigla kur futem pëlqen shumë sepse më vërtet ngjaj si boss. Por për të dytën herë po ju them që në të vërtet jemi gjithsesi. Kemi të ftuarin e radhës sot që është një nga djemt që fitoi më shumë vëmendje në një nga emisionet më të ndjekura, por këtë vëmendje nuk e fitoi kot sepse ishte një djalë i pashëm po, krenar po, djalë i mirë po, me gjuhë huaja po. Me familje të mirë, po. Sot kemi Fation Guçarin. Fation, mirë se erdhe. Përshëndetje. Tani do të ndaloj një herë të gjuhat këtu, të te provet shikse me gjuhat si jam mirë, por që e kam seriozisht, edhe unë jam keq. Fation, gëzuar. Dhe që ta dini Fationi ka ardhur për herë të parë te Europa with Olsi mbas ikes nga përputhen apo jo Fation. Falenderoj shumë Eduard Turkiti, ju lutem për Fationin. Ja, bëj shumë faleminderit, faleminderit. E, para se të fillojmë intervistën, unë të gjithë ftuarit i bëj një pyetje. E ditë më tani atë pyetje tashmë. Si të duket studio, Fation? Po mos t'ishe këti këtu, do ishte më bukur apo më. Po zoti ma. Ma tha, e vërteta është që edhe në përputhen, po mos t'ishe ti. Po duhet gjithmonë një këshu, vla, duhet gjithmonë një hudër, e kupton? Bravo! E, po si ndihesh tash në basikes? Le të themi, kam rënë qik ato racine, e kupton? Dhe për ditë xhirime këto, tani kam rënë çik kisha nevojë për këtë qetësi. Po të ka ndikuar ikja për shembull kështu në rënien e followersave? Përkundrazi. Seriozisht? Përkundrazi, njerëzit më zin presin. Projekte të reja, shumë gjëra të tjera, mbi të gjitha më japin edhe shumë ide. E kam seriozisht, po, për biznese, për kështu apo më shumë për televizionin? Dhe televizionin, televizionin më shumë, sepse jam mësuar me figurën time. Që e sigurisht. E të shkojmë patjetër në një vend, por që por vetët për të parë. Fation. Çfarë pse mbetet për të parë? Kena një projekt tash? Se di pra, nuk jo, deri tani nuk kam asgjë konkrete.
ti ke shumë gjëra konkrete, po ne do të vazhdojmë vazhdim të emisionit, sepse di që ke shumë gjëra konkrete, por unë nuk mund ta nis intervistën me ty. Domethënë desha ta nis pak ndryshe intervistën me ty. Po, thoj si dush ti. Sepse nuk bëhet intervista pa Fatjon Kuqarin, pa Luanin. Prit, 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 prit. Çfarë është? Luan të duket ai? Bënë reklam syzësh tani, të vesh në palë syze, valla, shikojmë një kthe. Çfarë është këtu? Po ti më thua shikosh na mbrapa, po shkon para gjërat. Para, para fytyrë. Ç'është kjo migra? Tigre? E, shikë këto muhabete tani, tani jete prove. Fat jam fal. Kemi këtë djalin që bën rekuzita, që ja kam thënë disa herë në studio që pija shash shpesh. Ah, i falet. Kur hiqet duket Luani Tigër, edhe i duket mami si bab. I tani e drejsh. Tani pyetja ime është shumë e thjeshtë. Mirë që nuk u përputhe, po pse u përleshe më burrë? Ah, pse përleshe? Patë me cunin e huaj më burrë. Ai shkëti nuk ka lidhje fare. Ideja është këtu. Që mua ma kishin kuptuar të gjithë temperamentin. Qishi, nuk e di, nuk e di tani e bëni me qëllim apo jo, por që në disa raste e vetmja vëmendje që merrnin ishte kur bëja unë, shikonin temperamentin tim që unë dilja çik na vetja. Pse tani ti ke tipin tënd, unë kam timin, më kupton karaktere ndryshojnë nga njëri tjetri, por që ja pra, dhe unë dola jashtë. Pse prap pak a shumë kjo paska qen u duka shumë i tepruar sepse unë po shikoja shumë gjëra që realisht shumë të tjerë nuk i shikonin brenda. Mm-hmm. Dhe shumë i shikonin, disa bënin sigur nuk i shikonin, shu që zgjolla. E kuptoj, zgjolla të... Po, në për rjetë e ka shumë lafe që thonë për shemull, ka balafaqime, janë taku veç, kush? Fationi ka morë grupin e vet, a ideali mori grupin e vet. Me këpo thua, me atë quni që zupë, po jo, nuk si ka... Si një zëngë shu fare, po, jash? Po që ke këto ma bëtë se me ndonë disi i ka për ato në emisioni? Thonë, unë kam bërë një status, mm-hmm. që janë blidhë shumë gjëra bashkë. Njëra bën viktimën, tjetri bën do Zhuanin, tjetri bën këtë, tjetra bën sikur s'di asgjë, e kupton? Dhe erdhi një moment më kupton që nuk po duroja dot më, se po dila na vetja për ditë aty. Pse shikoja shumë gjëra, shumë intriga që ndodhin dhe kur vinë ku hapeshin kamerat bënin sikur s'kishte ndodhur asgjë, sikur nuk dinin asgjë, sikur nuk kishin fare aty brenda. Mhm. Dhe arrita të trishe, nuk kishte të bënte me këtë. Thjesht u mblodhën të gjitha dhe unë nuk munda më. Unë kam kërkuar treqen time që në dhjetor. Po, erdhi një moment që duhesh të kisha dalë. Po mirë, kam përshtypjen. Për sa i përket asaj që theti zëngës, më ka lidhja, ishte çështje momenti. Jeni sqaruar, jeni sqaruar Fatjon? Direkt në moment aty jemi sqaruar, kemi kruar ndjes, edhe mbeti aty muhabeti, nuk kishte se vazhdoi pastaj kështu që. Po nuk ka lidhje, shikoj si të thash, si të thash edhe një herë. Po unë dalë dhe tek e tresh, po ideja është këtu që nuk ishte çështje aty. Mirësh mos ndodhte fare. Absolutisht. Por që duke qenë se mua gjithmonë e shikon atë dritën ti e ketë bardhë aty para. Po. Kush kënaqet? Normalisht kjo dritë aty është e bardhë. Unë vjam takime të gjitha, ajo ishte e bardhë, kapishin pse është e bardhë për shkakun kot pa lidhje. Po. Jan ca gjëra që të bëjnë të reflektosh te vete, ore ç'a kanë këta, valla, e kupton? Po, pse sillen kështu ndryshe? Prit, valla, e kupton? I bie që jo se un dua të them jam i mirë ose kështu, po i bie në deri në konkluzion që është e vetmja mënyrë që për të marrë vëmendje më mm-hmm. godistin mua në çdo lloj gjë, po vjen një pikë sa nuk mban më. Dhe po ti vihesh re, unë zisha me të gjithë aty. Jo se doja, se normalisht nuk është gjë e mirë, tani nuk do kemi vajt aty për ndarë tokat në njëri tjetrit. Se tokat si japë me asmi, i kam të mija të përshë. Dhe por Fatjon, shikot, që është e vërteta, ti ishe ndër të pak të aty që kishe një influencë të frikshme në rjetë. Realisht, e kam parë dhe tani që kam darë që jam e ty këtu, shumë më bëndë romane. Të lutem, ktheu ose shumë të tjerë më kupton, bëre mirë. Domethënë kanë të gjitha, por ja nuk janë mësuar akoma me idenë që unë jam aty brenda. Dhe gjithmonë edhe të tjerë, disa që më thon për shkakun do bësh këtë, do bësh atë, duhet shikoj këtu, më japin atë. Disa idera më japin, se ke idenë. Janë hap mbi 1600 apo 1700 fanpage Fati Buçari. O vlla kur nxorën foton bashkë, kur ti gjum një herë, shin faqe kështu Fationi Love. Lo Fationi ishte dhe i faqe All Stone kësha zemër. Lam nam. Okej. Okay. Fation, mu tani më vjen direkt nga stafi, se kemi stafin që është këshumë. Po them, më parë e marrin vesh ne që po kalon teori, si NASA. Realisht, ju jeni një program i ri këtu, por
Unë ka vajt në emisione shumë më të mëdha se kjo. Amos na bëk shu qefi ne. Po këtu mbra me ja 30 vjet orë. Ah, mirë që janë 30 vjet. Ideja është thua se na janë shpifur dhe këto kod me kompjuter dhe pa lezet aty. Po ti s'i aty jepni. Ah, bravo ka qenë. E facion edhe më e bukura që mirë që janë 30 vjet, po gjysmat janë pa lek. Dhe ka lezet. Se s'kan ardhur sponsorat me çfarë llapin. Një sofaqe do bie pide. Fatjo, ne kemi një lajm ekskluziv që sapo ma dërgon tani, që është ekskluzive deklarata e Fifit se është e lidhur me Fatjon Guçarin bën lëmsh rrjetin. Çka ka ndonjë Fatjon? Shiko, Fifi është një këngëtare shumë e mirë, shumë vajzë shumë e mirë. Mund të them që është një projekt. Me Fifin? Gëzuar, gëzuar, mbarsi. E mbyllë me shkaq. Vajzë mirë. Kaq. Tani mediat dhe lajmet flasin shumë. Shumë gjëra të pavërteta, shumë gjëra të vërteta, por në njëri ja fusin shumë kot. Në përgjithësi. Kështu që në këtë rast, qaf për shembull. Në këtë rast për shembull, janë kanë të drejtë apo? Jo, pra kemi një projekt tash. Ah, okay, projekt, domethënë nuk ka lidhje që ju jeni në një lidhje ose në një. Do më shikoni si këngëtar apo si si mund ta quaj, si model, si ta quaj aty, si quhet shumë këtë rast në klipe. Si kështu. Si figurant, si përshqik shusë. Gjësi, na thuaj sot botërin. Mund të qikoni dhe në një kam, përshëmë, kështë. Oh? Duhet me Olcin. Shikoj, ka mund klipin. Ose nuk e për të futur gjë. E për shikime do t'i marun. A mirë, ka hajtë, s'ka gjë. Shiko, se nështë lam nam duke u marë për për. Më falë që unë dëmbres, po unë s'jam shumë pjetë dashës, po më duke se... Po më çke. Po çike i madh ti më fatjon. Shiko, kemi dhe shishe tjetër atje. Të bish të fortën, një sekond. Po patjetër. Aman. Dal në për klub ose klubi i thënë që po këto lonçi të ndalin tani që funksionojnë në DC. Edhe më ngjen në një godë në një gjë aty. Ua, më akuzojnë gjithë. Po ti sikur s'pi alkool. Po, direkt. E pa më godë verdë e pim. Ngasmojnë më shumë goca tani fatjon mbas daljes nga përputhen. Shiko. Besoj ti e unë edhe ti që je ke një lidhje prej kaq kohë se shumë tjerë nuk kanë vënë ndonjëna kjo pjesë. Unë ka vujtë, të më dajtë. Pa më s'ka në gjë? Pa qa ka ala? Nuk, unë realisht... Nuk, s'ka qenë ajtë qënë që... Ndoshin goca, nuk do të tjesh... Testa kemi e! Nuk do të tjesh king, ola. Rëndësi ka për gjithë sot, kur është afë shpreja, sepse nuk do të tjesh... Ti mund tjesh shumë i bukur në lojnë tënë, mund da qua, e gupta? Bravo, ja, po kushin pravote pas taj. Nga më këtë ka, dhe. Nga më këtë dhe në basë 3 vjetë. Seriosisht, nga të me Fatjon tani në përlëndze? Sa po këtë dalë në një show televiziv që e shikë, këtë munda këtë parë, jo se duhet t'i bëj qefin ose t'i ngre, por që realisht i ka fyrë gjitha rekordet. Absolutisht. Dhe për këtë nuk mund t'a mojë atë skush, e këtë tonë? Absolutisht. Normalisht që shikojnë, bëjnë, pa mëndje. A është a që reality show a i si... Shiko, normalisht që është. Pra ndaj dhe unë dile nga vete në shumë gjëra, është shumë shumë e vërtet gjithë shka. Se thosh një tha për shumë, jo ke programe, jo po jo i bëni me programe. Po të isha bërë me programe unë, dhe isha zënë me asinë atë vjevë këtonë. Por që në vetë, në njërëti mund të kishin bërë alianca me njëri tjetër, mund të kishin bërë me mendonë shpinë e vetë bënë. Por që në programe aty s'kishtë asë gjë, këtonë, unë kam të drejnë në ta mendoj shpi. Ose të bëj ty, më kupton të korruptoj ty si goca ty, ose si çun, ai bëmi bashkë godasim këtë. Se mua ndodhte shpeshim godisin aty për shkakun. Ose të them për shkakun. Ma ti ke disa raste që sa kanë thënë aty publik. Gjithë kanë thënë aty në studio që mua godisnin pafund për të pjesë, ishte vetmja mënyrë për të marrë vëmendje ata. Absolutisht. Jo se do të bëhem tani arrogant, do të flas me qefin vetes, por duken, ishin të dukshme shumë gjëra, kupton? Prandaj dhe erdhi largimi im. Largimi yt, shiko tani, unë du nga ti sot. Duke qenë që ishte një reality. Jo, du nga ti, du më thëmë... Qa doa, ma? 7.000 lekësh. Mikta ato buzë. A ka aty brënda përshemë konkurent që kanë lidhje pashkë, që janë këshu... Kanë një lidhje dashuria dhe jashtë emisionit. Si qeshi. Se të shotë që kanë dobu? Hajde gëzuar. Gëzuar? Hajde gëzuar. Për ty, për mua. Për ty dhe për konkurentët që kanë lidhje. Jashtë ose brënda, nuk thash gjë. Pse seriozisht ka aty që kanë kështu marrëdhënie? Të kanë dërguar ndonjë stafi aty? Më kanë dërguar shumë gjëra. Një nga gjërat na kanë thënë që vazhdoje këtë muhabetin që keni se do të thotë ne. Unë jam i thotë ne jam. Shiko. Mhm. Ta vë çik drejt, çfarë është më bukur? S'ka gjë. Emra dihen. Thjesht nuk pranohen. Dihen? Po thjesht nuk pranohen.
Ah, okay. Tashi, më shpigo pak se këtë pyetjen, domethënë me vërtetë edhe unë mua më ka mundu gjatë ato kohë. Kush del nga përputhen, thot gjithmonë kam bomba, kam bomba. Unë s'kam asnjë bombë, unë po të kem bomba e nxjerr, nuk iki me atë idenë. Ta që thonë kam bomba e bëjnë për vetëm për të marrë. Ja ca follosa, e kupton? Se s'kam mënyrë tjetër, e thonë kam bomba. Ti po të kesh bombën e hedh, nuk i lë 24 orë që të vinë sa më shumë follosa, bab nxjerrësh bombën. Bab tok, kupton? Nuk ka lidhje. Tani ti nuk ka të bëj një histori me tyun ka bomba, këtu kot pa lidhje. Do vinë 20,000 mua, do ikin. Na 20,000, 18,000 do të shajnë edhe ç'a bëjnë, e kupton? Gjithsesi. Po ti nuk është se ke rezerva për në një nga konkurentët për shembull që ai është. Rezervat nuk i kem telefonin tim për shefin tim. Nuk kemi loja pastaj rri pa merë. Nëse do të zbulën. Tash un kam i pyetë kështu 1 milion dollarësh. Ajo burra kishte alamet shinjese, si nuk e peti letrën e surprizës së Hanës së vëlla? Që po thonte ajo, e ke aty fat jam. Shiko. Realisht se kjo është bërë dhe meme shumë. Meme është bërë kështu. Për atë zoti apo betojmë këtu që ishte vërtet që kishte bërë publiku, se edhe mua më kanë akuzuar e keni bërë me program gjithë. Atë kishte bërë realisht e ka bërë publiku. Ndoshta e ka mbar ose edhe e ka ditur, është normale se e di surprizën çfarë mund të jetë brenda. Tani jemi me këmbë tokë. Mos të bëjmë kot sikur wow, nuk e dinë çfarë ishin brenda. Po realisht ajo ishte surprizë nga publiku. Vërtet se nuk e dinë. Ta them për atë zot nuk e dija. Çka kishte brenda? Për atë zot lart nuk e dija. E ta them me qëra lafit e memet ne kemi zjedh disa nëse mundemi. Është një për shembull që është kjo. Një puthje që ti ke dhënë nëse na ndihmon regjia që të bëj pak të ndaj planet. Okej, okay, da, okej, okay, është kjo fotoja. Dhe shiko pak, a di çfarë më shqetëson mu? Mbas kësaj puthje, shikoje pak para puthjes, pas puthjes. Është efekti i imova. A kam si të puthësh çik më mund mas mbus. A mal më bur. Vëllon li bukur. Ha? Ai ka qen kështu pa dashje, se ishte një loj. Ishte një loj me. Ne do të puth me dashje on çfarë bën. Ha? Imagjino me puth me dashje direkt kështu. Ndryshim total si ku ke bë operacione plastike. Kalojm pak tek memja tjetër, ju lutem. Që është? Kjo është kësha partë. Kjo, kjo është shumë e bukur. Kur thoja po që që nga më kinge unë? Po, po më, ti nuk është se zdi po zdo, si që është shpreja që ka këto. Dhe e, kjo, kjo memja me sa maj men unë ka dalë në kohën kur ti thoja që i thoja anës më duke që që mos më përgdhel me tjerët. Po shiko dhe anje, se më thua një mashkull shqiptar ose një lloj mashkulli, le tani problemi se ti je i pari dhe unë të gjithë ne këtu. Si mund ta lejosh tani një femër të vijë me këtë dot për këdhele? Tani nuk nuk ka sens valla, nuk nuk është normale, nuk është normale. Vërtet aty është një show, vërtet aty është ti do të dalësh me shumë meshkuj për të njohur dikë. Po jo tani me këtë del ti jesh në qafë, se s'është normale valla, nuk e pranoj dot unë këtë pjesë valla, se nesër pas nesër ti mund të jesh e imja, e kupton? Si mund ta lejon aty të dalësh me shokun i dhon qafë? Po shko mor. Nëse dhe bëdhe për fundë. Okej. Ta një është normal. Këtë të rëkidje për Fationin, edhe je, je. Fationin është vërtet e kje boshë. Hajde, pi dhe pak, pi. Okej. Si lam nam, vla lam nam sot. E, Fationin vërtet, vërtet është ideali që ju keni parë për përpërë të jo, për të tojon. Kështu që, Fation, kemi me me tjetër? Edhe një, ok, mu ta dzirim dhe atë, shifi pak gocë atë, shifi pak. Fationi është i imi, thot Melisa. Dhe, falj, se arroj emin gocës mesit? Sindi. Sindit, që thot... Qfar të... Qa se nuk le dhe dhe dhe? Qfar trapash? Qfar trapesh? Jo, me. A? Që që lam nam? Nuk ma merë mu kush Fationin. Kurse thot direkt Ana 2, Fationi nuk është i yti, është i imi. Edhe ti Fation e kanë Fation. Fation? Po, me i, jo me jo. Fation? Po, bra, aty është. E, vërtet u zini gocat shu për ty Fationat në përpufen. Po, dion dhe. Ha? Dion dhe dhe. Ama, se të, ta shi. Kot, me kësë këllim e dalë. Kanë gjakun e ëmbël, unë kanë gjakun e ëmbël, për ndaj. E ke për zotin, ma djetë. Se kështu së shive me syë. Ma djetë po të vija, do vija për ty atë. A mani, jo, se vikë zuar për të vija. Mo se vikë zuar. Jo, mani! Fation, ta një për momentin, basi i kësë nga përputhe, me qa po merësh? Qa projekti? Nëse dhe mija, normalisht, kam një projekt tjetër këto nishe, shumë shpit. Do realizohet edhe. Betet për të parë. Okej. Okay. Nga, nga bizneset unë di që ti ke edhe një nga bizneset që thonë që është ndër më të frekuentuarit, që është biznesi i syzeve. Jo, hetë, më ne të në këtë gjarë, realisht tani në dimër që flasim, mm-hmm. që normalisht kjo është një
është me periudha, është në vend se ne shqiptar nuk e kemi ato kulturën të veshim, të vishim sytet me robat. I blen vetëm në verë, vetëm vishja aty për dhjetë dhe kaq. Por që realisht jam shumë i kënaqur. Shumë i kënaqur atë. Është një pikë apo është vetëm online? Pra e kemi me një vend. Unë kam pas pikën, por për fakt është shkak të kësaj të koronës se kam bën online dhe kam shumë shpenzime. E kuptoj. Si quhet faqja online që ta kemi? Glasses. Okej. Për gjithë ato mund të futeni tek faqja e The Year Fation. Find Your Glasses. Dhe mund shikoni aty syzet më të mira që mund gjeni në treg dhe sigurisht investoni tek Fationi. Dom keni edhe një restorant së shpëti, por që okay. Edhe për të pasur. Edhe një restorant tjetër? Je kur gjithë të lek po s'ke pasur. Jo, nuk ka lidhje, shikoj çik. Është një shprehje. Mhm. Sado pak lekë ose të kesh, do ti hedhësh në mënyrë të shëndosh. Hidhi e të shëndoshën, të rritën, të bërë, ja, më kupton, nuk ja, do të thotë edhe miliona euro, ti mund të hedhësh dhe 1000 lekë, ta bësh 10000 lekë atë. Kupton, kështu që varet se si e hedh atë. Nuk do të thotë të bësh flori sot. Sot bësh diçka që ta duash ti, të jetë ngrohtë. Sigurisht, për gjithë njerëzit, natë edhe ne ja, kemi udh këtë, mazalla se po shëndoshët. Ti s'ke. A, zoti ma. Po shëndoshën një vjet i pastaj shëndoshën gjore. O lam. Shikoj Fation, për te të gjithave se ndoshta do ndalen pak edhe një herë te emisioni për puthen, pavarësisht debateve që keni pas atje. Pavarësisht sherrëve, ju keni qenë të gjithë me një zemër shumë të madhe. Realisht po. Seriozisht po. Jo tani se s'mund ta mohoj unë ajo njëm na përputhen radh parë, por që un besoj shumë që ishte stafi me kryeve në krye autoren, më kupton që na mblidhte të gjithë dhe ishim ashtu të shëndosh. Pavarësisht se çfarë ndodhte pastaj aty. Por që thelbi ishte shumë i mirë, e kupton? Thelbi brenda, domethënë që ne na mbandem brenda, na mbandem bashkë ishin këto, e kupton? Jo, më fakt edhe unë madje këtë gjë e vura re, madje zemërgjërsinë e juaj e vura re vetë tek Ana. Parë, po. Që do më thënë, ishte smur djali uj, i shkoj të orën tret mist, po që kjo është? Shikala, më të gjënjit se kanë. Kjo është? Dhe më kanë, dhe kanë më dhe konë ofendoj, kjo është dhe më kanë përkrajo. Kjo është super gjë, më këptom. Shikala, unë do. Së të vje kushë, vla. A më të shikë? Mua më vim për shumë. Shumë fletë. Edhe të të vje. Ti ke pas nevojë në ilaçe për aspirin për kështu? Jo, nuk kam nevojë për ilaçe se shqyr zoti dhan nuk vuaj në diçka. I kam kaluar shumë mirë. Për sa i përket kësaj dha, unë isha me fenomenin aty brenda. Nuk ka lidhje. Je femër mbi të gjitha, s'ke pse më është. Kam me fenomenin, asgjë më tepër. Se ç'a bën, nuk dua. As gjikoj asnjë nga personat fjalë. Është e gjendshme. Ja, ato po pra, ato po kanë me pjesën e artit që i bëri foton gjumë këtu kapa më shumë që e godita dhe godita fort dhe godas prap fort, më kupton kur bëhet fjalë për firmat. Në këtë pjesë. Bëj ai shkatur. I bë. Ja. S'ka lidhje me mua i fare, po. Në fakt si shkon marrëdhënia jote Fation me këto konkurrentët që janë larguar? Shiko. Tani të thuash unë s'kam vajt për shok. Ose për shoqja të brenda. Normalisht e kam shumë respekt. Shumë respekt për disa nga ta dhe mund t'i bëj shok, se ka vërtet njerëz shumë të mirë, ndoshta edhe goca të brenda. Por që si thash edhe një herë, thelbi ishte tjetër gjë aty. Se shumë bëshin shok ose motra vlezër, më kupton? Ne thelbi ishte tjetër, çdo gjë e kundërt, se ne na dukeshin po të duken si motra ato pastaj ose si shoqje, më kupton? Sa nuk ka se të bësh si vëlla me tjetrin, nuk mund ta godasësh po e bëre si vëlla, ta godasësh në pjesën e shoqë, domethënë ti thuash bën diçka gabim t'ia thuash, e kupton? Cekësh, e kupton? Ktu ishte gabimi i konkurrentëve në këtë pjesë. Nëse do të bëj një ofertë. Kjo besoj unë. Nëse do të bëj një ofertë tjetër për të rikthyer në përputhën, do u riktheja Fation? A ke seriozisht? Seriozisht. A ke seriozisht? Jo. Ti këtë se ke kuptuar? Jo. Ti se ke kuptuar akoma që Fationi kur e thot, sado gabim ta ket, nuk e kthen dot më mbrapsht. Prandaj dhe un kam bër shumë gjëra që rezervohesh akon pyesin të bëja deklarata të bëja. Sepse unë shumë deklarata që i kam bërë aty, ndoshta me zemër nuk kam dashur ose jam nxituar, po e kam bërë deri në fund, e kupton se unë këtë tip kam. Po e thash fjalën se kthej më mbrapsht. Dhe jo qëllimisht unë e bëra publike. Se mos ta kisha bërë publike, ndoshta dhe mund të isha rikthyer prap. Po, unë e bëra që unë nuk i kthej më mbrapsht sa gjëra që e çova këtu. Vjen keq për gjithë këto faqet Fationi Love. Një duar të rëkite i lutëm për Fationin. Edhe për faqet e mia. Dhe... Për tisë një atë! Dhe të gjithë faqet e Fationin që shkuen aman a do rikthesh, nuk do rikthesh. Ndo shta shikoni diko tjetër. Ja. Yeah. Po sigurisht ka, ajo nuk do ikin. Madje, për të rikthyer edhe njëherë Fationit, ma gjin
e takimeve, sot ai do njohë një super femër. Dhe do kemi një takim 4 minuta. Inshallah përputhem me atë, amanës dhe veta beqar. Jam dhe beqari me i kërkuar jashtë, ta dish të kjesë. Qa flete? Tani do e shohë vështa do të bëja ajo goca, okay, me qera lafi. Okay. Shihemi në takimin 4 minutësh me Fationin dhe vajzën X. Dhe ne do bëhemi gati për lojën Beer Pong. Si kështu? A? Përshëndetje Fationi. Përshëndetje. O më si qa bote si e? Mirë, faleminderit, ti si e? Sa i mirë që e ke live. Edhe ti s'dukesh keq. Në vërte e kam. Po. A i ke motel direkt. Po prit me gotë shatë që i ke këto mua bete, ti këshu jetë është i direkt. Po që tu njifshi ma mirë me? Se ta një pako zën jo kafe jo i gjera, qa bëndi ti? Ja, unë nuk ka shansë për i kafe, nuk e ullë kur vetën në të lepikë, për i makjatët. Në është ta po? Thua? Po. Po si jam nga ta quna unë. Me zore kam prit takimin tonë bashkë, se e shofë që të shkelqen dhe sytë. Dukesh, dukesh. Të shkelqen dhe sytë, po të themë. Po, po, si jesë tu të vetë, ja. Që thu? Po zemra, po trefa, mund të prekë. Se kam zemra? Më fani një sekundë. Atëherë, duha të reklamoj këtë produktin, bë qaj tu. I vetmi produkt unik pimor, i cili ju do pëson juve për një dit 32 kg. Pashtoni, pashtoni. Rafsh. A zëti ma fë kjo në të shmeni kjo akulli. Mësë kapa ty, së kam qem, se është 4 mënëta, se vjen në kjo rast. A ta prek i qik zemrën apo të ref? Prej të shumë. Jo, kësho, jo, gocë, ullë ati. Ullë ati, ma, lullë. Zi pozicionin të ndë. A do të prek është dhe ti? Dhe ti njërë është një njërë. A do të prek është? Nuk kam nevojt prek zemrën të ndë, po më gjë qik mu da një këto. Ma thoj, ha. Qëfar Po, nuk e di kështu, do me thonë, ajo koka tigri që ke aty në varës. Së është tigr ajo? E, Luan, më faq. A, është të Luan. Koka e Luanit aty, ma tërblo mrena për mrena ma bot. Nuk e di se janë kamrat, su se tërblo. Të qklysha, jërë të shtrisha këtu e nuk e di që të kisha bot. Qa po thumër? Më faq, se noshta... Më fali, më fali. Oh my god. Më fali. Dua t'ju reklamoj pak produktin bëtë qajtu. Kësaj radhe e sigur që ju të pëson vetëm për një orë, ju bën kockë lëkur. Vazhdoni. Rruj ato komi heri dreshë, rruj komi. Më falë, Fatjon, nëse më falë, a ke qenë herë të tjera i lisa, unë e kam shumë problem të pjesa. Mami virgjën. Je i virgjën, re. Veç 4 vjetë që kam pospunu eskort në Dubai, ma morin kështu për dopsi njerëzit. Ma morin për dopsi rrin mullin që kam qenë atje. Rita një mos nga prej. Ke drejt. A i ke motel ti e shqiptimi më komod? Ja, dhe këtu komod imi shumë. A mi, shiko, unë nuk kam qenë e lidh me nejherë. 2-3 raste që më kanë lidh kështu me pranga, me litarë, kështu ke krevati. Interesant e pas ke eksperiencë kështu. Janë zbukra këtë gjithë, të kam bëllqyë? Jan, unë jam knash për vete, nuk e di për ty. Unë jam knash me thënë drejtë. Mua s'ka lidh njëri? Si po duket ndjenja që ke për mu? Ke ndjenja? Emocionose është. Më shifi herë, më shifi. Menoj i herë, se s'kanë gjo më shumë ato që ke atje. Shifi herë. Më fali. Sha dëmbi drejt, ha? Më fali, që të ndjeni në super form me partnerin tuaj, bë qaj tu. Vashto. Shala dëmë laja ty. Qa kime gocën, dhe dhe punë e vetë. Se, unë e di se, shika, pëse se shefi jërë? A, ma? Shefi se konë si duken, hajër, si duken? Interesante. A? Pas ke hedhle, ke i vestu. Sha thuti... Qene qik dras, por shumë? Drasun? I ke një që i kamrat. Po këtë mjekrën e ke këshu në... E ke në natyra apo e ke bërë? E kam vetë në karakter më pëlqenë. Ti që a ke qef këshu, doj që ta shofë është ti këtë mjekrën. Jo, e pash, nuk është në vërë. Shifi herë këshu, e pash. Si dukem këshu herë si gosë. Ha? Ha, Fatjan të shimo, ha. Që të myllim të kamra, dalim bashkë për puf në i herë bashkë, për lidh në i herë bashkë. Po se shka që thirë gjërat. Po ma të përqenë gocat me mjekrë. Dhe të e gjithë mjekrë. Pas të e dhe mi takim të dytë.
I pervers, pse shef ti e shumë? Po ti vetë i hape, mo. Më fani. Doja t'ju thoje që produkti B-Chai 2 ju dopson dhe ju bën si kunja shkrepsesh ose dhëmbësh, si të do. Për hik e tret, për hik! Në një rehat me këte, mo. Më këmë, jo rehat, si që shikoni, jemi në lojën beer pong pas takimit 5 minutësh, 4 minutësh me Fationi dhe Vajzën X. Fation, e ke lujt në herë lojën beer pong? Asë një herë. E kam seriozisht? Asë një herë. Pse se pi birën? Nuk jam qefli i ma okay. Këtyre. Kjo lojë shumë e thjeshtë dhe du të them vetëm diçka, që do të shkluj dysh. Ti mua? Po. Që ta kuptash? Sa humoris që? Këtë lojë, kam 2 mujë që stërvitëm që ta dysh. E fillaj? Yes, dhe shiko të ta shpjegoj paka shumë. Këtu janë goglat. I pash. Shiko, për këto goglat janë sakrifikuar gjithë çunat e stafit. Okej. Edhe... A, zona valë. Dhe, këtu janë goglat. Po. Si që ke dhe ti aty. Dhe, këto janë të gjithë si që është ajo me birë, që është birë pongu, që është me birë. Dhe në momentin që ti... Ka ambulancë jashtë një, ta jo, di. Jo, s'ke nevoja, marim telefon vje për 5 minuta, se i tham para prakisht okay, që do ndodhi kjo doja. Dhe këtu kemi disa... Mikse dhe bugura. Qelpsira që i kanë bërë këto të stafi tonë. Erdi ai dizajneri, tha, pëse si fusni këshu, edhe këshu. Se ne do i pim fund. Po, erdi gazetarja, tha, ora pëse si fusni dhe i vezë. Po. Erdi pastaj regjizori, tha, ora pëse s'bëni dhe një këshu kola me... Po kjo që nga interesante Tabasco. Po ajo është me qep. Qep, po. Se çka ka brenda. Dhe ndërkohë ne do gjuajmë secili, po. Dhe nëse njëri nga ne e fut topin tek një nga gota, ose duhet të pijen atë gotën që bie topi, ose duhet t'i përgjigjen pyetjes. Okej, okay, në rregull. Je gati për lojën Fation? Okej. Okay. Kushdo që të vazhdoj pari, po vazhdoj me që jam i zoti shpis. Po pra. Kapi çik tash. Si jam stërvit. Këtë dhe të këputësh në i gjëma, më bëdë është dorë. Të bëkëshë, oh! Oh! Qa shu, okej. Jash! E dhja. Okej. Êshtë radha jo dhe Fation? Ha, ta një kur ikën jash kjo nuk... Jo, nuk quhet. Nuk lejohet. O boci, dikime këtë bësht ti ore. Okej. Unë do lexoj pyetjen, dhe duhet zjedh pastaj nëse duhet okay, të ta pi ose... Ha, sa do pirë sotit. Okej. Okay. Sa lek kishe parës të bësh aktor? Të gjithë e din këtë dhe këmë pyetje nuk duhet ishte bërë. Kam pas 0 lek. Unë, plaku im ka pas po. Që qa toka, me thonë drejtën, në Marikaj. Po, dhe ka pas punu me thonë drejtën me këshu, ma dja ima ka bler makinën e parë, kërë futa në Portogalli. Bra. Dhe më tha pas taj, jepi gas të shimë po lek dhe bëra këto lek që kam sot. Bravo, të shumë. Okej! Kam radhën unë, dhe kjo largohet, apo jo? Si pas regullave të lojës, si i këti mirë dreqë. Mortë, mortë, jam që nga bërë këshu. Dhe këto i vendosim këshu, apo jo? E bëm qik kornijës, si të një gjaj qik më burë. Jo? Po jo me lejmë s'ka gjë. Jepi dhe. Po veti vendos të. Okej, okay. Uzun. Për zotin të shkom në... Me këtë topin tënë, unë do të bëjt 2 gol aty. Ha, i herë ma, ha, ha i herë. Ja pa ushë që po ka morë. Me këtë topin të atë, unë ma e menë që do të bëjt. Hajde i herë. Kushan konkurentët ka mardhënje dhe jashtë në studio. Dhe të emë. O, se është pi burozhove! Ishe topi vla, jo bashkë me topi, se ka malë mos ngellë topi rrëllë tukë. E, du t'a pitë gjithën këtë, normalisht. Sa pëmunesh? O, oh, a Fation, mos më thuj. E ke më të letë... Gjithë më halë! E ke më të letë të shemri vla. Fation. Fation, ama! Hajde se pa e bej kodën të dëmë, Dani. Hajde pija ty se për pire kam. Pa pije më. Ue, ta shkjo, më!
shenjë tamën. Provoj. Jo, kështu që, kështë provoj? Të budal jam që përgjigjem unë? Hajde, hajde. Ama që ishte Fatjon, të lutem. Me vaj u lirin se që a kishtë dhe brënda tjera. Hajde, okay. Tamon. Ama, ha. O, sa fort i rash, ore. Shiko të shi, me topin tatë. Okej. Okay. A, me birë mrena me drejtë. Shqipi me topin tatë. Oke. Okay. Fërri cik, fërri cik, fërri cik. A, mërë të mërë. 2-0, 2-1. Po. A, prit pite pak. Oke. Okay. A, oke. Okay. Kur ke qarë për herë të fundit dhe pse? E, qa pjude që i kam bërë, pita. Par di e qava, se pash një film aty tur. Kur qava për herë të fundit? Ha? Jo, për sot e se majma kur kam qajt për herë të funit. Ha, mos bë kote se o, qave sot... kur bërë e duhet i menusen që trahu aty. Jo, a për... jo, aty s'jave. Të rahu të grivër e gjatë. Aty bërtita. Jo, aty s'jave, okej, okay, do e pikë të se nuk e mbajmë mund kur kam qarë. Mm. Që është kjo? Shlirë. U të kiqen. Mor dreqe ku i gjetët këto. Pipi, e, qa është ajo? Qa ishte ajo? Jo të lakësh buzë, tëre. Pij aty, i e bi. Pi. Pij, e. Jo, ashtu është, ash, lata, një s'ke qa i më. Ajde, ajde, ajde. Më rëpë që vje kjo është fix kur ta futi jo t'je shok. Që është kjo është një pësa kile keni, po. Një më treqë me të mërë. Kushe ka mund është? O vlaj gurë më veshka përse. O as buzët. E, pa edhe buzët kanë kri për vlasë. Oke, okay, jemi të njajë. Oke, okay. O zotë një më. Aaaa, kri për e futi, jore. Oke. Tregoj një rast të dërmbedi me Bora Zemanin. Rastav në me, nuk mu ta qoj kështu, por që ka gravuar qik situata është kur nuk flasë shumë e nuk pushoj që nuk e le të flasë i borën. E, kuptaj. Kjo është e gjitha. Por dhe i rastem hatër mbeti që ka ndodhë jashtë studios, për. Ska. Nuk ka, realisht nuk ka. Kam shumë respekt, nuk ka, realisht nuk ka. Për e thash. Jo, po qa the ti, pse edhe unë, pse s'dija unë këshu? Po për atë zot që nuk po t'ginjej, nuk kam hatër mbeti, po them rastet aty janë, kur kam gritë që unë flasë më shumë, gritë dhe intonacionin po më shumë. Po s'ka thot për shemë të bora më pastaj që mos bë gafë që të bërtazë shmashë. Po ja, nuk ka lidhjet, janë është situatë aty që t'ka. Realisht nuk kam hatër mbeti në bora. Që them kohë? Ti të tapish, cik. Po jore nuk e pih, po s'kam se e përgjigja. A? Unë një përgjigja. A mund t'a qujmë këtë stafi? Mund ta qoj. Po e përgjigja okay. Është e vërtet, nuk është se po ja fut. Duart rokite për Fatjon Gjyqarin. E ke rrafën ti. Okej. Okay. Amë mos e fut mua për çfarë ke qenë ti vëlla. Ta bëjmë me dy? Jo, pse me dy? Bravo! Hajde, 3-2. Historia më si kletëshme në skenë. Hmm, interesante. Okej, okay, unë e kam thënë, edhe një diku tjetër, që historia ime më si kletëshme në skenë është kur kam pas një dhëmbë që nuk e kam pas regullu, dhe kam qenë duke interpretu në portokalli, dhe më shkull dhëmbë në skenë. Nuk ka rënë, po. Dhe e kam rotullu disa herë, e kam interpretu, po. Dhe e kam grënë dhëmbin, po serëzisht, dhe e kam djerë me kakë. Të ta dini mos, gjithë ta. Mos, më thuj që kemë më bras. Jo, vla, dhe të të rëgën një histori interesante, një nga mishta nga fision, më thote mu që, mos ta humër si dhëmë. Baj, bëj shu i këtë ati, jo, bëj vartë. Dhe një rjetë që ta kapësh prapë. Po pse thash që dua, do ta vej prapë dhe i herë, apo... dhe kjo ka qenë historia më... Interesante. Si hiqë atë, hiqë. Ha, jo, këhoj që këtë. Sa ishte kjo, ba? Ajo, vlaj, është ketchup me...
limoj dikush? Tabasco. Meri çikir. Meri çikir atë. Ko e ke këta? O zoti mat. Paska një si gjend një konkurrenti ose konkurrenti që është më fake aty brenda. Fati jam për mendimin tim ose pi vllaz do vush një vit nga nga ulçra. Ja. Voilà. Po e dini kush është? Doa me emrin. Po pra do japë mendi edhe këtu nëse. Po me Lisa normalisht. Good. Vazhdojmë lojën. Ka, kotacion, që target ka makina jote? 200. Një Audi jashtë ka do ku rrugën, se kush është. E majmë regjistrim të, majmë regjistrim. Ua, sa interesant, pje. Okej, vazhdojmë lojën. Kështu që mu ta gjejmë me stafin. Po ta bëj autogolën, për shumë. Po, bo qa du shtirë. Bravo, aty, 4-3, jepi aty, pja të tani. Kush ka figurat të showbizit është ofenduar nga imitimi yt? Okej, unë e them, nuk kam problem. Nga mishët e tjerë të showbizit kanë thënë që është ofenduar Tajna nga imitimi që i kanë bënë California, por unë kam një respekt shumë veçan për Tajnën edhe për gjithë figurat që unë kam imitu, por sigurisht të mund interpretohen nga i mënyrë nga i tjetër nga tjerët se si e bëri ashtu, pse e bëri kështu, pse e bëri ashtu. Kur marrin parasysh që të jenë figura publike, kam përshtypjen që duhet marrin parasysh gjithë të mirat dhe të këqijat që sjellin këtu. Kështu që respekte për Tajnën, edhe pse di që i kanë gjelatur në imitimin që i kanë bërë. Kështu që ikën dhe kjo dhe hamër Fatjon sa bëri ti sa. Rregulloj çka do, rregulloj. Okej, e lash. Hera e parë kur? Ja, bëdallej fare. Kur ke bërë? Hera e fundi që ke parë filma plus 18. Ha, unë dije. Vërtet? Ja, di pëse mbini që është, që parë dje pa shumë. A, zot i madhë, pardje, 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 ishte një film kështu. Interesant dhe, va? Edhe... E për derin fund? Derin fund, vla. Edhe... Si pas ga rezistu? Jo. O, Fatjon, e të mërshme që nga bon këto sot. Paj, s'ka mundësi. Këtu, këtu. Shqipe këtu? Hajë, hajë. Shqipe. Se po të shofë, se vetë shofë se merën men. Jo, s'ke shansë më të shi, se është ngushtu rethi, bravo. Kapi qika ty, kapi qika ty të shi. Trego bisedën e fundit me Melisa, në WhatsApp. Shide ka biseda ime me Melisa të se kuptoj. Jo, realisht, nuk ka lidhje. Po kote kemi qef, kote me hapje, a i ke numrit? Po normalisht e kam numrin, në që lidhje ka? Se dion, këto e kanë bërë flit me këta veç. Oke, po mos e do tregojt që këte kamera, se kam qef. Se, jesë qa jeti. Oj, uee. Po s'ka në gjë. Dhe që këtë pa lidhje, është reklama, nuk ka në një gjë. Ku je, ti s'ke ardhë sot? Nuk ka në një gjë, ja ku e vjeni. Shisa bugër. Ku je, ti s'ke ardhë sot? Okej, e të regoj. Qa jeni ju? Shejtana, shejtana. Shejtana, shejtana. Po ka shumë kohë këtë mesaj. Po të qikosh datën, ka shumë shumë kohë. Ishi në fillime, do më thamë. Në fillime të... Po, 6-4, e? Okej. Si pas kam shirë numri. Si pas kam shirë dhe mund të... Numri, thash. Fatjon, tjetërën! Arë, janë Konomi apo Bora? Janë të dy të mirë në lojnë e vetë, nuk ka lidhje, nuk janë të dy moderatorë. Duhet një zjedhje, pra ndaj është loj... Normalisht që Bora. Bora Zemani, okej. Iku, gjuaj Fatjon. Edhe Arjani, së është i keqë Fatjon, a? Êshtë buri mirë. I respektushëm, ma djeherë... Opa, jashtë, kapi cik të shi Fatjon. E kapa, ja. Shive cik, shive. Aaaa, kapi qik të shi. Ja të kapi. O, plaka, disi e ke fundë të matë. Ori, hiku menja dhe topit. Me cilin nga këngëtarët, aktorët, keni patur zënë, ke nuk flisni. Okej, e them, është hera parë që po e them.
por kemi pas një zëngë me Rezart Veleshnja, kur kam qenë Portogalli, arsyeja ndoshta tani për momentin nuk po kujtohet tamam, por e di që ka nis kur kemi qenë në Amerikë me turneun e Portogallis. Dhe sot e kësaj dite nuk flas, por gëzoj shumë respekt për punën që ai bën edhe për atë vetë si person. Shërim mund gadot për 1 milion arsye që dhe ai dhe un mund të jemi acaruar për momentin, por sot nuk flas me të, por i uroj shumë suksese dhe i them bravo të qof, sepse është vërtet artist për punën që ai bën. Është vërtet, shumë e vërtet, respekt. Kisha të godë. Okej, okay, iko. E, po, okay. Sa jemi 17-4. A, të keqen. Jo, mërë të keqen blaj, ose të barazoj. Bëdhe një muaj, bë. Të barazoj tani, të burazoj. 5? Me? 7-5, a shef që nuk është se jeshtë shumë lërë. Po jo, se ishte 4, 3 ishte i muaj. Jo, jo, 4! Se budale mund janë stafit. Pse se edhi? Ah, mërë fation, po e futet, ashtë i për zonë e lash emision një. Mos, e kam logaritë. Mos, i deklarada, ma! E kësha logaritë të okay. Dryshe. Oke! Oke, iku më të dryshe. Këtë nga vjeshtë i nove, zinë se mi mirë. Ku iku? Lë, se kam tjetër, mos e vërë. Po jama e marim të mos kemi të arduar. Kam shumë të pa rezerva, mos se vi mani, në përgjisi mbaj rezerva. Këtë shpenzimet e dytyrushme. A, fationa, për zot, që ke këtë dore, vla. Opa! Atëherë, pyetja. Thuaj emrin e konkurrentit, konkurrentët që ka dhënë më shumë në emision. Dhe konkurrentit? Thuaj emrin e konkurrentit të konkurrentës që ka dhënë më shumë në emision. Konkurrentit ose konkurrentit? Ose ati që ka dhënë më pak, më duket e ke pyetur. Po, pra që ka dhënë sa më pak. Tani... Një që ka dhënë më shumë për atë emision dhe një që ka dhënë më pak, që është kotë. Fatjon Kuqari dhe Fatjon Kuqari. Jo, ai, mirë, Fatjon Kuqari ka dhënë më shumë. Kush ka dhënë më pak? Nuk jam mund për të diskutuar, di unë. Në mendimin tënd, mendimi yt. Gjithmonë mendimi yt. Okej. Okay. Është Armandi. Ka qenë një super çun i mirë, shumë çun i mirë. E kam shumë, domethënë, na njerëzit që vlerësoi aty brenda ishte ai. Kur ishim jashtë emisionit, ishte portokallia vetë, nuk i mbyllesh goja, domethënë ishte shumë i shkallë, gjë. Futesh brenda i ndërpjetësh. Dhe gjithmonë i thoj, "Olla, çka ke?" Nuk ftonte vajza takim, nuk bënte asgjë. Domethënë kur ishte jashtë ishte krejt e kundërta. Pra ai mendoi që i ka dhënë më pak. I ka dhënë më pak. Kishte shumë brum për të dhënë, ishte shumë i shkallë. Dhe më shumë ti mendon që je ti. Po, normalisht. Okej, good. Sa i ngjitur 76, 76. E shef, s'ke shans. Si Olla si delikat. Le, si vin. Po ku do? Ka të hyni, ajo këtu, topi këtu, hyni. Ah, Fatjon Kuqari, më shpëtove. Ah, po që kam këto pas tjerë më unë, vla, si lash na. Që kam kujtu në ropë që janë të bo. Më kujtove anën, tani, të dytë. Seriozisht. Fatjon, come on dhe këtë gjujtje. Okej, okay, da e provoj dhe unë dhe këtë. Da e provoj dhe unë dhe këtë, sepse topat... Edhe i gjujtje Fatjon dhe do të propozoj diçka. Sepse ngele me këtë loje. Unë mendoj që këto që janë të fundit, ne duhet i bëjmë vetë tek. Qa t'i bëjmë? Që ta mbyllim loje ta mamë së që është për të mbyllë. Okej, okay, kemi të parën këtë. Po, okej. Okay. Të qilpsiren. Dhe pyetja për mua është, sa është rruga jote në Kalifornia? Ta bëjt si ka vjon. Okej. O të keqen. Unë e heq të do me thëmë. Unë e heq. Jo, unë e heq atë se humbi e bëri, e kupton? Apo jo? Po. Okej. Okej. Trego e emrin e konkurentit që është... Aha, jepi. Trego e emrin e konkurentit... Po vlej, pëse s'ku shok kjo më? Për zotin Fatjon, e kam një deri në fshigz. Me ndë kur vesh tuaj. Kshu o vla, kshu. Ecë lexoj tjetë, ecë. Ba,
Hajde. Po me pas na një nga ato gocat që kërcejnë që janë kështu ti nxjerr flak. Hec. Ha. Ana dal për hajër. Ha. Tregoj emrin e konkurrentit që është gëzuar më shumë na ikja jote. Kush mendon ti? Po s'është një. Shtem. 2 3. Sa duash ti, po një emër duhet më thënë. O, fatjo, fatjo me Terezi. Amba, amba, çishta ajo, po jo, po. Për zotin. Ai. Ha, pak. O fatjo. O të thash 100 herë mos. Ah, lotë. O lale. O si u bëmë, o e lasëm ka i ka jo, më e kam në hunë. Okej, okay. O këte hoqa, unë vlaj, si jo, kam në. Jo, okej, okay, kemi këtë dhe këtë. Në pyetja është, këngëtarja aktore... Në kam për ta lexu. Këngëtarja aktore që ke patur flirt. Do vesh në shtëpi pastaj. Ke patur flirt. A do vesh në shtëpi pastaj po pim, dëgjoj mua. Po unë atë jam të llogaritë. E ke as takon e ma? Po jam jam të llogarit ku ti fus tepsit. Që mos nihet si goditje. Okej. Okay. Wa lam nam. Pi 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 se mua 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 kove, jepi, hajde. Olci. Ha. Jepi, jepi, s'ka ma. A mund t'a zgjit pak pakin, këte këmishën vlaj se për zotin. Jo, jo, pi, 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 jo, jo, qa mba? Po piva dhe i cik vdes nesën 4:20. Thuaj emrin e vajzës që i kryojë më shumë ndjenja në përputhen. Të them dhe drejtën, ndjenja s'kam kryuar pras një loj vajzë aty brënda. Por që kam qënë më i afekcionuar, ka qenë ana e parë, kupton? Kisha më shumë, kisha kimin, kuptoheshi me njëri tjetrin, por ndjenja absolutisht që jo. Por ka qenë ana e parë që ke pasur. Po, kisha kimi, kuptohesha me atë, më kupton, vendas çdo gjë, kuptoheshim direkt me njëri tjetrin, kjo ka qenë, kështu që, ciao. Ky ishte Fation Kuqari, lojë beer pong dhe do të shihem pas pak me lojën personazhe. Okej, okay, tash i sauri këtë nga e loja, o zote ma. Nuk e di, si e ke stomakun ti? Apo? Mashallah e ka më, po ti si e ke. Po unë të merë, vla, ta kështë. Unë jam shumë mashallah nga të gjitha. Unë unë nga dhe vetë nga e loja që këtë stafit, ujë rafti pikë. Ne kemi këtë aktin e tret, Fation. Qa është akti tret, akti ama? Tret, akti i tret është me se cilin personazh duhet japësh karakteristikën që ti mendonë sa ata ishin. Personazhi i parë është Fiorella. Çfarë do i veja nga këto karakteristika? Nuk e kam njëtur aq shumë për të dhënë diçka konkrete, po besoj humane. Humane. Okej. Okay. Kalojmë tek personazhi tjetër, lutem. Se bukur kishte dalë aty. Melissa. Kush mendon ti që i përshtatet më shumë si karakteristik? Unë besoj të gjithë. E ta the me bindje këtë pjesë. Mendoj që i përshtaten gjitha? Përveç e se të lartë parës. Përveç manjake. Ndo është ta lidhë dhe jo. DC do me the me përqinje të vogla. 30 okay. Deri të 100 që e guton. Por nuk okay. Vete poshtë 30 që sa së gjatë. Okej, okay, kalem tek personajit tjetër. Shqipe. Ta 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 ta. Kua kua kua. Shiko, realisht karakteristike të i përshtatë. Realisht shqipja në thelb është shumë njerëj i mirë. Por kishte luhati ndonjëherë, kështu e besoj unë. Po, jo, është vërtet njerëj i mirë. Ne kemi pas në studio, edhe është vërtet njerëj i mirë. Në tërësi, domethënë ishte njerëj pozitiv, po. Dhe i drejtë pak. Pak ndoshta impulsive. Ndoshta, dhe ajo e bënte ndonjëherë që dilte na. Sigurisht, sepse transmetohet ndryshe tek populli. Po çfarë do i vëhet si karakteristik shipës? Nga këto. Po ti s'ka asgjë të mirë ore. Po jam pse? Ti u ma. A ti ja, ti ma keni bën me hile, mor, shiko po gjetë diçka të mirë aty. Po pse? Po pse budalli i mirë? Shiko çikle, manake dinake e shtirur, mashtruese, egoiste, humane, xheloze, lajkatare, mendje lehtë. Mos u ku ka të mirë aty okay, që ti them diçka. Nëse ti mendon që ka një karakteristikë të mirë,
mund ta thuash. Jashtë atyre që ne kemi vendosur, ne jemi si emision, jemi tinzajn. Po normal. Po jam shifë moderatorin, imagino stafi. Çfarë mendon për Melisën? Një karakteristikë për Melisën? Për... Kapetësi. Jep më vënë shumë më vëndje se ç'duhet, sepse ngrita, unë e ngrita që është aty në takimet e mija, por që... Mos jep më shumë se ç'duhet, tu të s'ka vlenë. Stafi atje. E rond. Dhe s'na the një karakteristik për Shqipën. Të thash, në tërsi është... Është i mirë. Ka thelbi e thelbi, do me thënë, kur kapet është njëri mirë. E kuptoj, di drejt. Personazh i radhës si lutem, është Ana. Shumë njëri mirë. Kam shumë respekt për të gocën këtu. Kaq. Mund të them mendje lehtë, po. Për disa arsye, por që është shumë njëri mirë. Dhe e kuptom se e kam. E kuptoj. E kupton ajo, do me thënë, drejt për drejt. Disa gabime që mund të ketë bërë, që mund t'i quajmë gabime, ndoshta për atë janë shumë të mira, e kupton, por që Ok, ne i përshëndesim gjithë konkurentët të kalim tek... Ej, mi kam bërë të gjitha të vështira, kështu që nuk i kam faj. Jo, po pse ne jemi... Dhe është... Ana 2. Ana 2. Ana 2. Qfarë do kështë e thëmë për Ana një karakteristikë? Përveç atyre që janë aty, ndoshta mund të kesh diçka tjetër për te. E para njërë të dali jashtë beqare. E dyta është që... Nësa e dyta jo, thjesht të lash një këshu si ide. Nësa ajo del beqare, Fation, do kështë vazhduar komunikimin me Ana 2? Ana 2 është qik dinake, është qik provokuse, por që ka shumë qithërsi si femër, mu kupton, dhe aty besoj se... Disa, është shumë e përkëdhele, do me dhe mënyrën se si flet dhe njështë diamani shumë për dopsi, mu kupton, pashtu e ka tipin realisht. Duke parë, duke njojtur, kam bërë disa takime. Po, sa pi kjo, ore. Po, jo, më qa pi, vërë shkreti. Po, arrova. Po, nga që kemi ato shishet e tjera aty. Dhe po toj... Një shishet. Fatjon, shiko, unë mendoj që ti me anën dy pate pak më shumë ndjenja, po kemë. Jo, ndjenja. Me asë një dojnë femërës kam pas ndjenja aty, brëndon. Vërdet? Po, që do të ndjenjë? Se ti edhe njeri i dashuruar, i dhe mashku që i dashuruar. Po, afekcion. Po, është e vërtet që kam pasur, po duket është normal. Me anë po del me një super femër aty, nuk po del me... Absolutisht, po. Me këtë që kemi ne këtu. Me tjetën aty, kuptoj? Pashtë pak me personajnë e radhës. Një mjeshku jo, dhana. Dhe Tean, çfarë karakteristike do kështë edhe për Tean? Shumë gocë mirë, shumë e matur. Shumë e matur dhe shumë diplomate. Diplomate? Në maksimum. Do me thëmë, Tea mund të mendohet 6 sekonda para se të thej një përgjigje dhe kjo është diçka shumë e mirë. Vërtet? Po. Bravo Tea. Good. Dhe kemi personazhin e fundit, Fation. Personazhi i fundit është Cindy. Dhe çfarë do kështë thëm për... Çfarë karakteri mendojnë që është Cindy? Nga këto që kemi këtu Cindy... dhe jashtë tyre. Nuk kam në jetë përcaktuar aty brënda, po më duket shumë tipi nëzituar. Nxituar. Nxitohet shumë, flet para kohet, pa menduar, pa menduar gjithmonë. Edhe ndikohet shumë nga njerëzit, pa fund. I merr gjëra, nga komentet, nga të gjitha, ndikohet shumë e përjeton shumë. Edhe aty bën që ta reflektojë, të gaboj disi mund ta quaj, ndoshta edhe për atë është për mirë, e kupton? Por unë mendoj dhe kam dhënë disa këshilla, ndonjëherë mi ka marrë edhe për shumë keq. Dhe më shëllur mua po ti. Po un po të them, unë e pari po them kam bër gabime. Po ta sugjeroj. Ndoshta kam këtu ndire këtej, por nuk të pëlqej. Un po ta jap si këshill. Por që çfarë të nxitohet shumë. Okej. Okay. Këto ishin dhe komentet për një Duart Rokiti, ju lutem dhe Fation, tani un do të them shprehjen që të ka thënë disa nga konkurrentët dhe ti duhet gjesh konkurrentin. Pa më jepi një herë. Dhe janë. Ec Fation se edhe ty ti di një dy gjëra. A kush e ka thënë parë që Selvi është njëri i mirë? Emri? Shqipi. Okej. Okay. Shpreja tjetër që t'ka thëm dikush. Do t'kapi shpulla po them, do t'kapi shpulla po them. Tadou! E di besoj, eh? Kusht t'ka thëm? Por e, si shkoj pastaj se kamrat e prejnë atë pjesë. Po pse me ndonit se u prejnë? Që? Po më kapi me shpulla, bro. Bravo, ba, qam vedi. Qa thtu Fation, reagove direkt. Shikoj rrugën. Po. Okej. Bim shaka, bim shaka. Shpreja tjetër është, e di që po flas me një të rritur, jo me një fëmi.
Qo është kë sene? Po mi kapin sensor. Do, e di që po flas me një të rritur, jo me një fëmi, të ka thënë dikush. Dikush, dikur të ka thënë. Hana? Së di. Provo në emër tjetër. Ti marrë me radhën? Po jo me... Sa do e le, me tre mundësi? Me tre mundësi. Oke. Okay. Është, se edhe mu së nuk e diva. E di që po flasë me një të rritur, jo me një fëmi. Ariani. Ja, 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 ja. Respekte. Ja, prita bëjo kështu. E di që po flasë me një të rritur, jo me një fëmi. Okej, okay, ja ka thënë, ta ka thënë Melisa. Pra me si m'ka ju. Okej, okay, kemi dhe një tjetër që thot, pse po më këqyr shtremt? Ka thënë dikush. Shive me luaj. Ore, po mua nuk më në mend këto që thonë pse më këqyr shtremt dhe eqin sytë, ore. Nuk më kujtohen e vla, kupto? Nuk të kujtohet? Po i të. Ka qenë Bearti. A, po. Kur? O, ndoshta kur kam bërë atë... Përse ma menti me gjënë. Pritë se do të vijë edhe radha jote, mos u mërzit. Kush ta ka thënë këtë? Patjon. Zuar. E, po si ka mundësi që ta tha këtë gjën dhe mbas shere ti nike? Po më erdhi radha, pra. Ta erdhi radha apo vërtet ndikoj ajo që të haj? Shiko, ndoshta. Hmm. A i kështë parë më një ntimin që ndo të dilja. Dhe prandaj ta tha këtë gjë? Ja, nuk ishte lidha. A i tha si batut, se ne po diskutonim atë brandave. Pas ta jo lidhen të gjitha bashkë, e kupton? Sigur... E kuptaj. Baja 2012 së fundi botës u bë film në kotë, por që nuk erdi fundi botës. Mos ndoshta Fatjon, vërtet ju t'kisht ardhë radha dhe kjo ishte vërtet një zidhe nga produksioni që t'vinte dikush. Po se ka shancin. Kur? Po normale, jo se jam unë do t'i beqefim vetës, po normalisht bëja për atëm emision, kështu që si e mendon ti? Unë e mendoj që... Unë e ka menduar, unë që në 10-torë, që në 9-torë do ikja që aty do më thëmë. Sepse nuk po e gjeja vetën dhe intrigat. Jo se shikoj, të gjithë dukeshin ajash dhe njerëzit që më thoshin, ore, shumë do me thënë që më sulmoni, kot pa lidhje, kupton, dhe isha i lodhur. Se po vine një moment që, po kapeshim dhe me duar me njeri tjetin dhe 2-3 raste që jam zënë, dhe pëthash, o Fatjon, qa bënë, ore, kupton? Pritë dhe ti nuk e vajtë për këtë dhe, publikut nuk du t'ja për shtë gjë, kupton? Se nuk është gjë e mirë, realisht, tani të vemi në të zimi me njeri tjetin aty, kupton? Me Ariani zihesha pa fund, ndoshta ai është profesionist në anën e vet atë që bën, por që mua nuk më pëlqenin kur shikoj disa gjëra që mua më vini pa drejtësisht. Dhe erdhi një moment që dhe kjo ishte edhe arsyeja. Fatjon të rishu. Edhe i rregull, më kupton të mbash respektin sa të zihesh me. Fatjon, ti vazhdo të jesh ky që je sepse si në përputhen si jashtë përputhen, un kam përshtypjen që do kesh të njëjtën influencë për njeriu që je. Po që gëzuar për herë të fundit dhe të falenderoj shumë që ishe në studio. Ah, okay, do mbushë të thjerë. Okay, më pëlqeu. Okay, Fatjon, gëzuar, të uroj shumë suksese. Dhe kjo ishte edhe episodi me Fatjonin, ne do të shihemi të mëkurën tjetër në orën 21. Jam godën, kështu që bëron si zoti shtëpisë. Nuk, shiko. Ne kemi gjë shumë të mirë në studion tonë, që ne nuk kemi diferencë midis midis të ftuarit, moderatorit apo stafit, ne jemi të gjithë një lloj. Kështu që ne jemi si në shtëpi. Kështu që shihemi javën tjetër të mërkurë në orën 21. Dhe siç e dinë në kanalin zyrtar Rob Pujtholci. Fatjon, zuar dhe suksese shumë. Kapën e mirë. Ndërkohë, ju vazhdoni me subscribe, sepse sa më shumë veta që të bëhemi, aq më mirë, se po vjen dhe dimri. Sa më bashkë të jemi, aq më ngrohtë. Subscribe. Jesh këmë dhe katën, like, me dhe të nuk.